Përshëndetje, jam Ana Karapidhu dhe në momentet në vazhdim do të prezentoj një ide të një iterije që quhet Olympic Idea. Asgjë nuk mund të rezistoj për pare një ideje që ka ardhur ora, ka thënë Victor Hugo. Dhe kjo është një vërtet shumë e rëndësishme. Në qo se një ide gjen njerëzit e dur dhe kohën e dur për të aplikuar atë, kjo du të thot një fitim i madh për të gjitha ta që duan të marrin pjesë dhe që angazhohen me ta. I Olympic Idea është një iterije e cila bashkon bizneset dhe konsumatorët duke sjellë mënyra të reja bashkëpunimi midis tyre. Kjo është dhe fillimisht ideja për të gjithë ata që duan të jenë bashkëpunëtor në çuarin përpara të kësaj ideje. I Olympic Idea u krijuar në qytetin Wilmington në Delaware të Shteteve të Bashkuara në fund të janarit të 2014-s dhe zyrat e saj janë në Grenville të South Carolinas. Ai që krijoi atë quhet Tom Thurber, i cili ka dhe një histori mjaft të mirë në krijimin e këtij biznesi. I Olympic Idea në pak muaj vuri në dispozicion 500 biznese, që do të thotë 100 biznese në muaj. Kjo sa vjen dhe rritet në mënyrë shumë të shpejtë. Të gjitha këto biznese kanë ofruar për konsumatorët ulje çmimesh. Kjo filloi për herë të parë dhe u përhap në Greqi dhe më pas në të gjithë botën si Kanada, Austri, Itali, Kipro, Rusia, Gjermania dhe në shtete të tjera ku ajo gjeti mbështetje dhe së fundi e kemi dhe në Shqipëri. Dhe në adresën e më poshtë me www.olympic-idea.ga do të gjeni dhe hartën me shumë të dhëna për bizneset që kanë hyrë në Olympic Idea dhe që vazhdojnë të hyrë çdo ditë. Në idenë se të gjithë konsumojmë çdo ditë ushqime, veshje, shëndetësi, edukim, transferim, argëtim, pushime, shërbime shoqërore, blerje konsumatorësh dhe të mira materiale, por me krizën ekonomike që u krijua, filluan problemet për shoqërinë përreth, si për biznesin, ashtu edhe për konsumatorët. Kjo ndodhi për dy arsye, e para, ulje e klientelës dhe konsumatorve, rritja e konkurimit e krijimit të shumë bizneseve dhe blerjeve në internet, dhe dyta, ulja dinamike e blerjes dhe e konsumimit, kriza ekonomike, papunësia dhe ulja e rrogave. Si përfundim, më pak klientel të shpenzoj dhe më pak lek për konsumimin e nevojave të tyre. Në këtë mënyrë, bizneset dhe konsumatorët filluan të kërkojnë zgjidhje. Bizneset mundojnë të afrojnë konsumatorë të rinj duke afruar ulje çmimesh. Paralel, kërkojnë në të njëjtën kohë të vënë në përdorim teknologjitë e reja si reklamat në internet, në telefona, smartphone e të tjerë. Dhe konsumatorët nga ana tjetër kërkojnë që bizneset të fitojnë nga blerjet e tyre dhe konsumatorët të kursejnë lek çdo ditë. Kush është ideja dhe fillimi? Profesionistë të profesioneve të ndryshme kërkuan në hapësirën e tregut shoqëror dhe të marketing internet dhe krijuan një ide të rëndësishme punësimi për të gjithë, e cilësoi ide të rëndësishme punësimi për të gjithë. Lind pyetja, kush është kjo ide dhe çfarë është Olympic Idea? I Olympic Idea është një komun, një klub, një shoqëri konsumatorësh në shkallë botërore, një website në shkallë botërore dhe paralel është një realizim, një zbatim për celular, tablet, laptop, përdorimi i të cilës bashkon dhe ushqen të dyja anët e biznesit dhe konsumatorët. Si funksionon? Krijojmë grupe me bizneset që bëhen anëtar të Olympic Ideas me qëllim që të rrisin klientelën e tyre duke afruar fitime dhe ulje çmimesh tek konsumatorët. Paralel, krijojmë grupe me konsumatorët që bëhen anëtar të Olympic Ideas dhe kërkojmë ulje çmimesh nga bizneset. Kështu mbulojmë interesat e biznesit dhe të konsumatorëve. Konsumatorët gjejnë tek bizneset ulje çmimesh dhe kursejnë lek nga blerjet e tyre. Dhe nga ana tjetër, bizneset fitojnë klientel dhe xhiro. Që të dyja strukturat hyjnë në Olympic Idea bashkohen me njëra tjetrën. Ideja është e thjeshtë, ka funksionuar dhe më parë, por ka ndryshuar mënyra e funksionimit. Funksionon nëpërmjet internetit dhe kjo është ajo që e bën të veçantë, të rëndësishme. Çfarë afrojnë bizneset? Bizneset afrojnë ulje çmimesh, një përqindje, për shembull, 10% në të gjitha produktet ose 20% në produkte të veçanta. Mund të afroj ulje çmimesh të veçanta, si për shembull, një fustan kushton 100 euro dhe biznesi jep me 50 euro, në të rit Groupon të cilat bëjnë ulje çmimesh të veçanta për klientel të veçantë, ose mund të japin dhuratë shërbime të veçanta në mënyrë që të hyjë klientela brenda në dyqan. Cilat janë privilegjet e biznesit? Faqe e vetme website, faqe e vetme me adresë të vetme të veçantë që të jetë në kontakt gjithandej në internet. Për shembull, në adresën e më poshtme emri i biznesit olympicbiz.com.com do të jetë emri i biznesit që ndryshon në varësi të biznesit që kemi dhe olympicbiz.com nuk ndryshon që do të thotë që është i njëjtë për të gjithë bizneset kudo që ndodhen në të gjithë botën. Për të krijuar një faqe website, i Olympic Idea na afron veglat e saj. Ajo që ne duhet të kuptojmë është se nuk na shet faqe në internet,
por veglat për të kryuar një faqe në internet. Për të kryuar këtë faqe, në ndimojmë bashkëpunëtorët me të cilët ne do të bashkëpunojmë. E dyta mundësi që na jepi Olympic Idea për bizneset është krijimi e shopit që ka kategori të ndryshme. Ka një listë me produkte dhe çmime të ndryshme, ku klienti hyn brenda dhe zgjedh ato që do dhe porosit nëpërmjet emailit në internet. Në këtë foto shohim një e-shop të krijuar me fotografi dhe çmime, e cila e ndihmon biznesin të nxjerrë produktet e tij nëpërmjet internetit në shopin e krijuar. Bizneset që hyn në Olympic Idea duhet të japin një ulje çmimi, një përqindje. Bëhet një ndarje profesionale e bizneseve që hyn në Olympic Idea. Këto biznese i japin një përqindje të vetme për një farë kohe dhe këto i ndërrojnë sa herë të duan. Mund të japin një shërbim dhuratë dhe kjo të duket në ndarjen profesionale të bizneseve. Në përqindjen që i japin biznese, duhet të ketë fotografi me produktet me çmimin e mëparshëm dhe çmimin e fundit që i japin, pra përqindjen që i japin. Këto mundësi e kanë vetëm bizneset që kanë hyrë ose hyrë në Olympic Idea dhe kjo duket dhe në hartën e bizneseve siç thamë dhe më sipër dhe e shohim vetëm anëtarët e Olympic Ideas. I Olympic Idea zë një vend të veçantë në shkallë botërore dhe numri i saj rritet çdo ditë. Çfarë fitojnë bizneset që hyjnë në Olympic Idea? Cilat janë privilegjet e biznesit? Website, e-shop, të cilën mund ta bëjnë vetë ose me ndihmën e bashkëpunëtorëve, projeksion të dukshëm, publikim ulje çmimesh, shërbime dhuratë të publikimeve dhe më e rëndësishmja çdo ditë reklam goj më goj brenda rrjetit. Të gjitha këto do të kushtonin miliona euro në Olympic. Do të gjeni me 160 dolarja ose 120 euro në vit pa rënduar xhiron e biznesit. I Olympic Idea na jep një pako të kompletuar për biznese dhe në qoftë se këto biznese e kanë website-in e tyre. E rëndësishme është se i sjell klientelën këtyre bizneseve, të cilët nga ana e tyre kërkojnë ulje çmimesh, i sjell lëvizje. Nuk ka nevojë biznesi i vogël dhe i mesëm të bëjë reklam në Google, Facebook ose të bëjë një faqe në internet. Me pakon që ofron Olympic Idea, biznesi merr website-in e shopping dhe lëvizje drejt tyre. Kjo është rëndësishme, sepse të kesh një website, një shop që sado i mirë krijuar që të jetë nuk është e njerëj. Është si një biznes që nuk hyn njerëj brenda. Që të ketë rëndësi biznesi, duhet të ketë lëvizje dhe këtë e bën vetëm Olympic Idea. Privilegjet tona si anëtar. Kursejmë lek me blerje tona, vlerësojmë në mënyrë dinamike bashkësinë e blerjeve në treg, përfitojmë kontakt me uljet e çmimeve në bizneset në shkallë vendit dhe botërore, marrim një kod dhuratë si bashkëpunëtori pa varur në eteri dhe mundësi punësimi për ta dhënë dhe shpërndarë Olympic Idea në anëtarë dhe bizneset e tjera. Ashtu si në një gjimnastirio që na thotë më sill 3 klient, regjistrimi juaj është falas, në Olympic Idea e kalon në një shkallë më lartë këtë duke na thënë, në qoftë se më sjell 3 anëtar në Olympic Idea, regjistrimi juaj është falas, por në qoftë se më sjell më shumë, atëherë unë filloj të paguaj për punën që ti bën. Kush është çmimi për të bërë anëtar? Ja ta analizojmë. Kursejmë lek nga blerjet tona, fitojmë kontakt në ulje të veçanta të çmimeve, kontakt në oferta të veçanta, kontakt në shërbime dhuratë falas të veçanta, mundësi të ardhur e shfitimi si bashkëpunëtor i pavarur dhe megjithatë është e pabesueshme. Çmimi për të bërë anëtar është vetëm 28 dollar në muaj. Ka dy mënyra krijimi të ardhurash, duke regjistruar në Olympic Idea biznese dhe duke regjistruar anëtar në Olympic Idea. Le të shohim të ardhurat nga struktura e bizneseve. Ai që regjistron biznese në Olympic Idea ka si pagesë 100 euro ose 130 dollar për çdo biznes. Këto janë 100 euro për çdo biznes çdo vit, sepse ripërtërihet pagesa e bizneseve për të patur faqen e tyre në internet dhe klientelën në Olympic Ideas. Marrim një shembull. Në mars regjistruam 10 biznese në Olympic Idea. Do paguemi 1300 dollar. Në qoftë në prill regjistruam 10 biznese të tjera, do paguemi prapë 1300 dollar. Me gjithë pagesën e madhe që na jep eteria, ka dhe mënyra të tjera pagesash. Në mars të vitit të kaluar, prezantuam 5 biznese dhe do të paguemi 650 dollar dhe plus 1300 dollar nga ripërtërita e abonimeve e pajtimit të bizneseve që kishin pajtuar vitin e kaluar, kështu krijojmë një qëndrueshmëri në rritje të ardhurave tona në muaj, duke prezantuar vetëm bizneset në Olympic Idea. Të ardhurat nga strukturat e anëtarëve. Kemi të ardhurat pagesë nga struktura e anëtarëve. Për strukturën e anëtarëve, jeteria paguan më shumë mënyra. Kjo varet nga sa do të japim ne. 90% të xhiros kthehet tek bashkëpunëtorët. Për çdo 1000 euro xhiro në eteri, 90% e xhiros shkon në pagesat e bashkëpunëtorëve në Olympic Idea. Përse duhet të krijojmë strukturë?
Kjo është diçka që punohet shumë në internet. Mendoj e njohim të rinë zinga që bën lojra në internet, tinë të ri propon, njohim dhe Facebookun. Janë eterijes ekatomiriukon dolarja, lip pytja. Por si ju dha ka qëndësi e madhe këtyre bizneseve, këtyre eterive, këto biznese ka një shumic të madhe klientele. Lip të pytja, kush e futi këtë klientel brënda? Pam të reklamojnë këto biznese? Facebookun, e pam të reklamojnë në njerë? Jo. Por ajo që bëjnë këto biznese është të krijojnë një strukturë. Çoj një ftesën tek shoqja ime Maria që të shikoj fotografitë e mia në Facebook. Menjëherë bëra një regjistrim. Dhe kështu me radhë, kam krijuar një sistem, një strukturë në Facebook. Lind pyetja, çfarë më dha Facebooku mua nga e gjithë kjo që bëra? Asgjë. Këtu kemi një fenomen viral në zgjerim, një rjetë, një sistem që rritet vazhdimisht. Do me thonë, unë fus në emailin tim Maria, Maria fut anë dhe anë dy të tjerë, dhe emaili im që filloj nga mua, ka krijuar 4 veta klientel në thellësi. Ky është një rjetë në zhvillim dhe ka forcën më të madhe se reklama. Kush është puna jon? Rritja e strukturës dhe shumëfishimi i shpejt i saj. Sa do të ishte fitimi në qoftë se do të na jepni 1 dollar për çdo anëtar që do të prezantonim diku në strukturën Olimpik Ideas? Ja mendoni, sikur Facebooku të na jepte 1 dollar për çdo anëtar që ne fusim në rjetë, kjo është dhe puna jon, kështu funksionon Olimpik Idea. Cilat janë mënyrat e strukturës? Goj më goj, ashtu siç bëjmë kur flasim për një lokal të mirë, një pizzeri të mirë, ambienti për rreth, njohim njerëz që do t'i pëlqejnë kjo mënyrë punësimi, njohje ftoft, kontakt me njerëz të përditshëm, internet marketing, mënyrë organizuar e përparuar në internet me lajmërime dhurat. Mënyrat e pagesës në Olimpik Idea për bashkëpunëtorët. Të jemi free me 3 anëtar personal të rekomanduar. Aprekacion bonus është nga regjistrimet personale. Sa më shumë regjistrime personale që do të kemi, aq më shumë do të jenë dhe pikët dhe pagesa që ne do të marim. E treta, matrix bonus, kjo është pak e rëndësishme dhe do të analizojmë pak në veçanti. E katërta, është magic bonus. Magic bonus do të thotë sa më mirë të punojmë bashkëpunëtor, mi fjalë sa më shumë bashkëpunëtor që të kemi, aq më mirë do të pagohemi edhe ne, do të marim një shumë mjaft të konsiderueshme. E pesta që është leaders bonus, a mi vi i jeton, do të thotë për ata që krijojnë grupe të mëdhaja. A mi fjalë sa më shumë grupe të mëdhaja të krijojmë, aq më mirë do të kemi dhe pagesën në Olimpik Idea. Dhe i gjashta që është car bonus, është prap një pagesë nga grupet e mëdhaja. Mi fjalë krijojmë grupe të mëdhaja dhe sa më shumë bashkëpunëtor që të kemi, aq më shumë bonus do të marim. Me rekomandimin e 3 anëtarve kemi harxuar një shumë që është e njëjtë me abonimin mujor të tyre. Në qoftë se fillojmë me paketën 1 vjeçare dhe regjistrojmë brenda javës 3 anëtar, do të hyjë në llogarinë time personale 28 dollar çdo muaj, që do të thotë mbuloj pagesën time mujore dhe karta që unë marr nga Olimpik Idea është dhuratë. Pagesa mujore dhe rekomandimet personale. Pagesa fillon mbas regjistrimit të tretë, do me thënë në të katërtin regjistrim personal, unë do të marrë 7 dolar në muaj, për sa kohë që ai do të jetë në Olimpik Idea. Në qoftë se kam 10 veta, do të thotë që për 3 të parë do të marrë 28 dolar në muaj, dhe nga i katërti dhe më tutje do të marrë 4 dolar në muaj, plus 7 dolar në muaj, për sa kohë që ai është i regjistruar në Olimpik Idea. Ajo që ne duhet të mbajmë mend është se do të marrim 7 dolar në muaj për çdo anëtar, sa kohë që ky është i regjistruar në Olimpik Idea. Matrix bonus. Me regjistrimin në eteri, ne marrim një vend, zëm një vend, që do të thotë që është një sistem matematik, zëm një vend të caktuar në eteri. Çdo vend poshtë tij ka 3 vende të tjera. Vendi i parë ka 3, i dyti ka 9, i treti 27 dhe i katërti 81 dhe kështu me radhë. Kemi regjistruar 3 të parët. Regjistrimi i të katërtit do të shkojë të bjerë poshtë të parit, i pesti do bjerë poshtë të dytit dhe i gjashti poshtë të tretit. Kështu, me radhë, do filloj të mbushen vendet në matriks. Në matriks hyjnë anëtar që janë regjistruar nga unë, ose nga të tjerët që kam regjistruar unë, ose nga i që më regjistroj mua, sepse dhe ata mund të marrin disa vende në matriks. Dhe kjo është deri në strukturën e 8 dhe nuk ka rëndësi se kush i vuri ato aty. Do të marrim për çdo anëtar 1 dollar në matriks. Pra 1 dollar për çdo anëtar të rekomanduar në sferën e grupit tim personal. Pagesa nga puna në grup. Në qoftë se bëjmë një analizë dhe shohim me 3 anëtar në grup paguhemi 3 dollar.
me 9 anëtar në grup paguemi 9 dollar, me 27 anëtar në grup paguemi 27 dollar, me 81 anëtar në grup paguemi 81 dollar dhe me 243 anëtar në grup do të paguemi 243 dollar në muaj dhe kështu me radhë. Vendet në Matrix mbushen në mënyrë të rregullt, në bazë të saj ne paguemi me një shumë të caktuar në bazë të punës që ne do të bëjmë. Këtu mund t'ju them se në qoftë se punojmë mirë, mund të jetë një shumë mjaft e konsiderueshme, një pagesë mjaft e konsiderueshme dhe kjo varet vetëm nga puna që do të bëjmë ne. Magic bonus. Magic bonus ka të bëjë me regjistrimet personale. Në qoftë se un kam regjistruar 10 anëtar, çdo njëri nga ata ka poshtë vetes 3 vende personale. Regjistrime personale kanë dhe ata që kanë hyrë poshtë tyre me 3 vende personale. Mua më jep të drejtën eteria të marr 50% të xhiros që nxjerr një nga regjistrimet personale të mia në Matrix. Në qoftë se un marr 27 dollar në muaj sepse kam mbushur 27 vende në Matrix, atëherë ai që më regjistroi mua mund të nxjerrë 50% të atyre që nxjerr un pa më prishur punë mua. Do të thon, 13.5 dollar në muaj sepse un punoj mirë. Magic bonus është një bonus shumë i fuqishëm. Bonus do të thot pik. E rëndësishme është të kemi bashkëpunëtorë të mirë për të krijuar një matrix të fuqishëm poshtë tyre. Me 10 regjistrime personale, 10 shumëzim për 100 euro, shumëzim për 30%, do të marrim 300 euro në muaj në Magic Bonus. Pagesa e bashkëpunëtorëve ka të bëjë me titujt. Për shembull, në qoftë se un kam regjistruar 20 anëtar personal, jeteria më jep titullin Zafiri. Me 50 regjistrime personale do të marr titullin Smaraldi dhe me 100 regjistrime personale do të marr titullin Diamanti. Për çdo regjistrim personal të regjistruar në Matrix, eteria më jep të drejtën të marr 1 dollar, në qoftë se jam Zafiri, me 2 dollar në qoftë se jam Smaraldi dhe 3 dollar në qoftë do të jem Diamanti. Për shembull, me 200 anëtar në grup do të marr 200 dollar në muaj në qoftë se jam Zafiri. 200 anëtar në grup do të marr 400 dollar në qoftë se jam Smaraldi dhe 200 anëtar në grup do të marr 600 dollar në muaj në qoftë se jam Diamanti. Pagesën e bashkëpunëtorëve na jep regjistrimin që kemi bërë nga anëtarët personal që kemi ne në çfarëdo lloj thellësie të Matrix dhe nuk kufizohet nga 8 stadet që janë në Matrix. Dhe paralel, nuk marrim nga anëtarët që kanë regjistruar të tjerët, por nga anëtarët që kemi regjistruar ne vetëm nga regjistrimet personale. Kemi dhe titullin Carbonus, që është titulli i makinës dhe është e qartë për të gjithë ata që kanë 20 regjistrime personale dhe 300 veta anëtar në grup. Eteria jep 300 dollar në muaj. Në qoftë se kemi makinën tonë personale, vëmë autokolito, stampën e eteris në makinën tonë dhe çojmë një fotografi në eteri dhe eteria në kalon në logarin tonë bankare 300 dollar çdo muaj. Si mund të fillojmë në Olympic Idea? Janë në dispozicion 2 paketa, 3 mujoshe dhe 1 vjeçare. 3 mujoshe janë 84 dolar ose 60 euro dhe 1 vjeçare 336 dolar ose 240 euro. Në qoftë se filloni me 3 mujoshe ose 1 vjeçare dhe bëni 3 regjistrime personale, jeteria ju kthen si pagesë çdo muaj shumën që keni paguar si pagesë mujore. Sigurisht do ju afroja paketën 1 vjeçare. Në qoftë se dikush është regjistruar me paketën 3 mujore, merr 60 euro nga bizneset që ai regjistron. Dhe në qoftë se është regjistruar me paketën 1 vjeçare me 100 euro nga bizneset që ai regjistron. Duhet të dini se paketa 1 vjeçare na jep mundësinë të marrim dhe titullin Platinum, i cili na jep disa pikë më shumë. Dhe ai që është i regjistruar me paketën 3 mujore merr titullin Silver dhe merr pak pikë. Më pak pikë. Pra kemi dy paketa me të cilat mund të fillojmë. Mund të paguani me kartë bankare dhe të filloni me njëherë ose të flisni me bashkëpunëtorin ose edhe me mua. Duke bërë një përmbledhje kemi një biznes që ka këto karaktere. Duhet të dini se kjo që po bëjmë dhe po krijojmë është dhe do të jetë një biznes i ynë. Ka perspektivë të madhe të përhapet dhe të rritet në një mënyrë të shpejtë në të gjithë botën, disponon një mënyrë moderne që është është në përparim dhe me perspektivë, filloi në Greqi me shumë entuziazëm dhe u përhap në të gjithë botën, përmban një produkt që e duan të gjithë dhe e kërkojnë të gjithë, që do të thotë ulje çmimes. Fillon me 20 euro ose 28 dollar në muaj dhe rritet pa ndjekur strukturën. Mbasi të jeni regjistruar ose të punoni bashkë me mua ose me ndonjë bashkëpunëtor tjetër, filloni pa ndihmën e internetit. Do me thënë, filloni me regjistrime personale duke krijuar një grup personal. Jeteria na lejon të punojmë dhe nëpërmjet internetit, ku ka një produkt të gatshëm për të punuar dhe është dhuratë, ka video të gatshëm për të mësuar se si të punoni. Suksesi i juaj është dhe suksesi ynë.
Do të lidhemi me çdo bashkëpunëtor që do të punojë dhe do të bëjë të gjitha punën që ne do të caktojmë. Do të jemi afër jush dhe nuk do të ndalojmë derisa ju vetë të arrini suksesin tuaj që doni. Bashkëpunëtorët mësojnë gjëra të reja, të rëndësishme dhe ne i ndihmojmë nëpërmjet Skype-it, kamerës, webinareve, domethënë seminareve që ju i shikoni nga salloni i shtëpisë dhe nëpërmjet kamerës ose dhe nëpërmjet bashkëpunimit nga afër. Kjo do të vazhdojë deri në momentin që juve të keni arritur suksesin tuaj dhe të keni një rrok mujore tuaj. Në qoftë se do të hyni në adresën olimpik.pavlaidea.gr, do të gjeni të dhëna që kur t'i shikoni, do të entuziazmoheni. Kjo është Olimpik Idea. Në fillim nuk do të jetë lehtë, por diçka që është e rëndësishme dhe me vlerë nuk është e lehtë. Ashtu si dhe bicikleta që është e vështirë në fillim për të mësuar, do të mësoni hap mas hapi se si të punoni. Ka video të gatshme në internet që mund t'i shikoni dhe të mësoni dal nga dal. Çdo javë do të keni takime personale me grupet që do të mësoni se si të punoni, të cilat do t'ju ndihmojnë që të arrini suksesin tuaj. Suksesi juaj është dhe suksesi ynë. Avantazhet dhe fitimet e punës tonë në lidhje me çdo gjë që ka tani në treg. Dhurat mësime instruktimi, punë dhe instruktim nga vendi që ne ndodhemi, shtëpi të tjerë, kohë të lirë, kosto zero për të filluar, kosta e ulët funksionimi, mënyrë punësimi me status, nuk kërkojmë ne kandidatët majtas dhe djathtas, kandidatët vinë tek ne, mundësi pa fund të ardhurash, krijojmë biznes ndërkombëtar, pagesë nga interneti pa pasur njohje, mësojmë mënyrën dhe krijojmë rrjetin tonë, Kemi drejtues personal, kemi një njerëz që na vën në vendin e duhur dhe na drejton, nuk kemi produkt të mbivlerësuar, produkti është pa lëndë, nuk ka pak porosi dhe dërgues dhe ka një pagesë që na paguan direkt dhe ka 90% pikë të xhiros. Në qoftë se të gjitha këto të duken të rëndësishme dhe në qoftë se këto janë ato që ju vedoni, do ju lutesha të mos ndaloni këtu. Klikoni në adresën e mposhtme dhe të më jepni emrin tuaj dhe emailin tuaj për të më dhënë mundësinë që unë të komunikoj me ju dhe për t'ju dërguar sa më shumë të dhëna, të cilat ju do t'i merrni më parë se të merrni vendimin e duhur. Klikoni në adresën e mposhtme dhe flasim më vonë. Mirë se erdhët në Olimpik Idea. Ju përshëndes.